Përshëndetje dashur miq, ja kur i kthyer në serinë tjetër të provojmë gjëra me Fanta kineze me shije pjeshke. Edhe kjo ishte e fundit, s'kishte më. Shi Fanta kineze, po. Pas kam shi datë në skadencës, gjë e mirë është. Të paktën e paska. Paska po nuk u duka. Atëherë, kjo e ka 2026. E ku është. Ta provoj unë për ju, se ju po doni, pastaj gjejni. Nuk ja u them dot se ku e kam blerë, sepse nuk kam pse ti bëj reklam. Falas, kuptohet. Ta provoj mirë. Ups. Interesante kjo. Fanta e bardhë. Nuk ka bova ki në jërë. Qka e veçantë? Një, si lëmë pjeshke. Nuk është edhe që keqe. Kam provu variante dhe më të këqija të Fantës, kjo është e pranueshme. Edhe ngjyra është pak e çuditshme për Fantën. Gja më shumë si shirup. Po është e bukur, është e mirë, dhe më thënë është e shishme. Një jam vle. Në ndishtë një për video të rallës, për provojmë gjyra që do tjetë gjdo javë në YouTube.